Fatima Rreshjes në mes Kosovës e Serbisë pritet të dihet me 18 mars. Dakordimi në mes palës kosovare e asaj serbe, përveç stabilitetit politik me vetësill edhe shumë përfitimet e tjera ekonomike. Të paktën kështu thonë njohësit e ekonomisë. Duke filluar nga stabiliteti politik në vend, i cili në mënyrë direkte influencon edhe sigurinë e investitorëve. Qoftë investitorëve që tashmë janë pjesë e tregut të ekonomisë tonë, qoftë investitorëve potencial të huaj që mund të vinë edhe të sillin kapitalin e tyre në vendin tonë. E si pas ekonomistit Floren Aliu, pakti arritur do t'i hapte rrugën shumë projekteve të bashkimit evropian. Reforma duhet të marrë mrena vendit. E tashti ku të themi të reforma në mrena vendit, kjo qeveri ka probleme shumë, ka shumë probleme në raport me këto reforma. Sidomos reforma në raport me zhvillimin, në raport me të ardhrat e qytetarëve, të probleme që në besin atë, ne nuk do të antarësohemi në bashkimin e Evropian, të pak të deri në vitin 2030. Edhe kolegu i tyre Jakup Bellaça ka thënë se nëse Kosova e kalon edhe këtë sfidë, shteti fqinj nuk do të ketë fuqinë që ta pengojë siç ka bërë deri më tani. Kosova me vetë faktin e forcon subjektivitetin juridik dhe ekonomik, është ma hapër për të rëhtit lirë, të ketë marveshe kontraktual me shtetet e tjera, nga Serbia në është obligative që ta respektojnë marrëveshjen, dhe me thënë që mos ta pengojnë Kosovë sepse ka qenë penguar. Kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić do të takohen me 18 mars në Ohër me ndërmjetësimin e BE-së.